Kemi ardhur te bazilika, edhe këtu është një tabel informuese sa i takon historisë, pjesëve përbërëse të bazilikës, po ne do shkojmë ta shohim nga afër. Shkojmë drejt mureve të bazilikës. Si rregull ne do duhet të bënim një shenjë kryqi, diçka në këtë hyrje. Tani nëse do bazohemi te ritualet e sotme kishtare po. Po. Po nëse do bazoheshim te ritualet e dikurshme, nuk e di se çfarë shenjë do bënim, po e di mama që do hynim pikërisht nga kjo hyrje këtu. Edhe këtu jemi do hynim te kjo pjesa këtu që është obori i jashtëm i bazilikës, e cila rrethoi me një kolonadë. Si jashtë, ashtu edhe brenda, dhe në mes ka një cisternë ose një sterë e cila mbledh të ujin nga çatit. Është ajo sterna që përshkruan Kadareja te kronik në gur. Po, edhe ka dy stera këtu të tilla, kjo është stera që ishte në oborin e jashtëm dhe mbuloi sipër me një tavan në formë qemeri dhe në mes ka pas një grop të hapur, pak a shumë si pus që kishe mundësi të merri një ujë. Dhe ujë mblidhen nga çatit nëpërmjet atyre që quhen ulluk sot. Po. Dhe ka një grop të vogël brenda, e cila shërbente pasaj për filtrimin e ujit që të pastrojë vazhdimisht. Ky është narteksi, është shumë interesant sepse tani këtu jemi te pjesa ku fillojnë edhe mozaikët. Këtu për shembull ka një mozaik të madhë që shtrihet në gjithë dyshemen e narteksit, po që është ndarë në dy pjesë, njëra pjesë është me motive gjeometrike, kurse pjesa ku ne jemi pikërisht këtu, ka një mbishkrim. Po këto janë të mbuluara aktualisht. Këto janë të mbuluara aktualisht, sepse është e vetmja mënyrë që këto të mbrohen mbi të gjitha nga agjentet atmosferike. Ka në mes një skenë euharistie, që do të thotë është janë dy zogj që çokisin rrushin, edhe kjo është në krishterim, është simboli i darkës së fundit. Pa. Pastaj këtu kemi një mbishkrim, siç e thamë, të psalmit, është një psalm i Davidit, i cili është shërben si epitafi një vari që ndodhet pikërisht këtu në këmbën tonë, ku është varosur një nga klerikët e kishës. Dhe këtu kemi mozaik me motive gjeometrike dhe dihet se çfarë ishte shkruar në atë shprehje? Po, është një shprehje që thot pak a shumë o Perëndi, mos ri në heshtje sepse armiqtë të tu po ngren krye kundra teje. Atje te pjesa e apsides është gjithashtu një skenë euharistie dhe pasi njerëzit mësonin mbi krishterimin, futeshin në këtë ambient këtu që është pak zimorja ose baptisteri. Pasi bëheshin pjeset e komunitetit krishter besimtar në përmjet pakzimit, u lejoj të futeshin në pjesën kryesore të kishës. Renaldo, futesh do të në pjesën kryesore të kishës? Jo, se unë nuk jam e pakzuar. Atër, në fund, le të futem unë diku. Pikërisht që është hyrja këtu? Po, është hyrja këtu, ku bëheshin të gjitha ceremonit kishtare. Edhe këtu duket që është i mbuluar një mozaik apo jo? Edhe këtu ka një mozaik dhe këtu është mozaiku ndoshta dhe më i veçantë sepse këtu ka një skenë peshkimi me një rrjet peshkimi, me peshkun, gafore që janë të njohura veçanërisht në këtë pjesë të liçenit dhe ka është edhe motivi i bletës, që është një motiv shumë i rrallë në mozaikët e kishave paleokristiane. Kuptohet se cili motiv që është dekoruar këtu ka simbolikën e vet. Bleta për shembull në përmjet mjaltit, po edhe në përmjet thumbit, simbolizon ato dy anët e krishterimit, ëmbëlsinë, po edhe reptesinë. Tu jemi, do më të njerëzit, pak a shumë, mendoj që ndronin deri diku këtu. Unë s'futem do se në të pak zuar, kështu që për lëllën jetën këtë ratë të futet. Pastaj deri këtu është pjesa ku zhvilloheshin, ku zhvillohet ceremonia. Diku këtu ka qenë altari.